Netarin të shpëtonim një burr që ai sot është mendes nesh të mersish në kushte shumë të vështira, sepse në ato momente kishte lëkundje tërmeti dhe ne mund të lindim dhe jetën në brenda në këtë rënoje. Gruaja ku u gjet? Gruaja u gjet në dhomën e gjumit, e mbuluar nga rënojat, nga muret, nga orendit, nga çdo gjë. Çfarë kishte shpëtuar? Thjesht ishte një hapësirë poshtë mendis këtyre rënojmis, mendis soletës poshtë me dhe soletës sipërme. Thjesht një hapësirë sa për trupin e kësaj gruaje. Po burri? Burri kishte arritur të dilte nga dhoma e gjumit dhe në korridor ishte mbërthyer nga këto rënoja që kërkonte vetëm ajër fillimisht, dua vetëm pak ajër, por u desh shumë orë që ne të arritim që ta mbanim gjallë. Në këto tunele që ne bëjmë, nuk përdor dot as aparate frymarrje as diçka tjetër. Mungesa e oksigjenit është rrezik për jetën tonë, por ishte më shumë rrezik për ata të mbijetuarin që kërkonte vetëm pak ajër. Kështu që në një moment unë ndjeva pak dobët, mu dha ndihmë shpejt dhe prapë u ktheva që unë atë njerëz ta mbaja në jetë dhe arrita qëllimin, e mbajta dhe nxora nga rënojat. Patin në një moment që ju ra ndonjë pjesë përsipër? Binin disa mbeturina, por nuk ishte kthim mbrapa. O do ta ndiqim gjallë ose ne do ngjeleshim në rënoja bashkë me këtë që kërkon ndihmë. Ne jemi mbetuar që shpëtimi i jetës së njeriu është primare dhe nuk ka kthim mbrapa për ne. Jam lutur me gjithë shpirtin, O Zot, këtë njeri që unë po punoj me orë të tëra, mbaj me frymë derisa unë të arrit tek ai, sepse diçka mund të ndodhte nga asfiksia që ishte brenda. Sa i gjatë ishte tuneli që hapët? Imagjinoje të kalosh banjin, korridorin dhe të arrish deri te dera jashtë rreth 8 metra pojmë. Në rënoja? Në rënoja 8 metra me orë të tëra. Që kemi punuar në kushe shumë të vështira. Të mersisht për gjëja, po thua se me thonjë kemi nëzirë shdo copës mbeturinë. Kush ishte me vështirë për të nëzirë, gruan apo burin? Me vështirë ishte burri, sepse grua ishte në dhome gjumit dhe 4-5 metro, arritëm shumë shpejt të tashu, kurse burri të punosh me orë të tëra në banjë, të heqë mbeturinë të banjës, koridorit, të harisht dhejtë e dherën jashme, shumë vështirë. Shumë vështirë në kushte normale, jo në kushte ekstreme që punonim ne. Ju jeni takuar me njerëzit që ju keni shpëtuar. Si ka qenë kjo ndjesi? Ishte një mallëngjim, ishte një kënaqësi si për mua dhe për atë që takoheshim. Fjalët e para ishin: jetën e kam nga ty. Jo, i thash, jetën e kam nga Zoti, ne na bashkoi Zoti të dy që mbijetuam dhe nxorëm njëri tjetrin në këtë rënoje. Luan, kjo është hera e parë që rrezikon jetën në punë? Unë kam shumë vite që punoj në zjarë fikse. Kam 35-36 vjetë. Jemi përballu me lloj-lloj fatkesish, për fatkeq edhe me viktima. Por të nxjesh njerëz, ti shpëtosh nga kthjetrat e vdekjes, ishte për mua ishte një ditë, një rast i veçantë dhe do s'do ta harroj gjatë gjithë jetës time. Ke marrë dhe vlerësime, qoftë nga Bashkia e Vlorës dhe qoftë nga Kryeministri. Çfarë ndjesie është të quajnë hero? Hero të bën puna, kënaqësi të bën puna dhe unë jam betuar sepse do t'i shërbej deri në fund jetës ime, do shërbej po thuaj se edhe jetën